E lëshove Zvicrën. Hatri qatij djalit. Në Zvicër me jetu, e ki rrogën, unë për veti ku marr rrogë deri në 12.000 franga. Po kur të hinë banesa, hinë sigurimet, haja, pija, shpenzimet e kerrit, po s'mesin as 200 franga. Mu veç banesa në Zvicër diku më ka dalë 3000 deri në 3500 franga. Momenti më i bukur i jetës teme kur e kom lshu Zvicrën që kom marrë në Kosovë me jetu. Jashtë atje punojnë gjithçka se mendojnë që si sheh. 14 vjet dikun kom qenë në Zvicër. Para 7 Kua ke vjete. shku 14 vjet? Leti nale po. Para 7 vite e kom lëshua. Pse e lëshove Zvicrën? Hatri qatij djalit. A djali ju të shta? Mashallah, e pse hatri ti? Ai ka pas 4 vjet e gjys kur e kom lëshua, edhe se s'ka jetë atje. Për njerëzit që dojnë me jetua, ma mirë se në vend tonin s'ka. Pse, me çka u deshke mu përballë ti atje që s'më me jetu? Po s'munësh me ja dalë se ti në Zvicër për shembull, si në Zvicër me jetu, e ki rrogën, unë për veti ku marr rrogë deri në 12.000 franga. Po kur të hinë banesa, hinë sigurimet, haja, pija, shpenzimet e kerrit, po s'mesin as 200 franga. Po thua? Po për besë, A e kon, a ka punu edhe gruaja dikush tjetër i familjes a veç te? Shoqin e kom pas, shoqi e ka pas bilem 8 vite e gjysi ka pas atje. Edhe bat lind djali, bash se para se me lind djali s'um ka shku menja me lëshu Zvicrën, po kur um lindi ky, po të kallzoj se po është arsyeshme me nejt. E ai gra pishman tash që e ke lëshu? Jo, më çfarë, jo më jam të punu këtu, jam si jo më mirë. Ai nuk është rroga e atjeshit, po me rrogën e këtushit ja dalish, për këtu. Këto pak pak po thu që ja dal, a? Po, Atje nuk jo. është pak, se sot për shembull unë dal gati me rrogë normale të 1300-400 euro. Po. Çka 50 punon? euro ditën punon, me fasada punon. Për momentin nuk është keq, po Atje edhe unë po puna, çuditna kur pi shoh të rit që po ngrejnë me dal jashtë, nuk është e rrugës. Për mua nuk është e rrugës. Që as vetë s'më nesh m'ja dal, vet, E kum provu. as vetë s'më nesh m'ja dal se lemo me familje. Jo, më konë vet, më konë vet, apet mund është m'ja dal, po du të me flajt me një banesë për shembull që pagun 350 franga. Jo banesë 1500 franga, 2000 franga. Mu veç banesa në Zvicër diku më ka dal 3000 deri në 3500 franga. Pa leben kushte që i thënë. Atje. Rrugës nuk më të Me kërgjë. leben kushte. Po jo, jo, se 500 franga ka pas që qaj djali sigurimin, 500 shoqe, 500 unë, 1500. 3000 banesa, 4500. Ku a haja, ku a pija, ku janë daljet me dalë me familje për shembull. Një e dalë me leja 100 franga për shembull. Me benzin të kerrit, po në Zvicër s'pshtojsh me 100 franga pa 200 franga. Po 100 franga me alon, 4 çtonë bën 400 franga. Edhe 4 dille me bë me dal bën 800 franga. E cili është momenti më i bukur i jetës tone? Momenti më i bukur i jetës teme kur e kom lshu Zvicrën që kom marrë në Kosovë me jetu. Ke momenti më i bukur. Po. Edhe të thash unë se djalin i ka pas 4 vjet e gjysë kur e kom lëshue, po dikun 3 vjet, kur e pa të bo 3 vjet, vike në Kosovë, se më vike atje. Nga të s'kish të qenë. Po ka ndodhë dhe në 3 muaj ka najtë s'vike. Pse ku me dal, ku me lujt? Shoqja s'të shpil plasës unë qitke. E cili është momenti më i vështirë? E, Cili është momenti më i vështirë? Një jetë që e ke bërë. momenti më i vështirë është kur më ka lind djali, që tash në Zvicër, tu punu me rrogë, më konë gjendje me najt larg familjes, edhe mos më konë gjendje ti me mi da 200 franga thash. Edhe fëmija mos më të kënaq, unë se kom pat arsyeshme me najt edhe i kom dha fund. Këtë veç për fëmijë. Ja ka vlejt halal të koft. Pa tri fëmijëve, se nuk hiç absolut. A i zhgënjy në herë në jetë? Për persona të afërt. Atë kallzova, ja, pe personave, jo, jo. A ndodh ndoshta na herë, ama po jo. Shumicën jo, s'm kujtohet në një atë. Jo. E çka mendon parja? Ata është lumturinë a veç ti zgjidh problemet? Jo. Qëra, pa pare ti s'un bën kur gjë, po kur të punon, i ki. Mos me punu aty ku dush, shko, ti nuk je. A mendon që këto dhe po zgjidhen pak shqiptarë që mos me punu për shembull baushtel ose me kap një kaci se marr, a mu me shku jashtë e bën. Jo marrë jashtë, po jashtë Punon. punojnë edhe Reinigung që i thënë gjermanisht, për shembull, pastrus, me pastrua. Këto mendon, a mendon që po zgjidhen këto? Po këtu po zgjedhin, normal që zgjedhin. Na shkërkoj. A, jashtë atje punojnë gjithçka, se mendojnë që si sheh. Unë për veti punoj, se unë kum punu atje, punoj edhe këtu. Po unë për veti i kum ra pishmone që kum shku 3-14 vjet gati i kum pas bo atje. I kum ra pishmone që kum shku që se kum zhvillu jetën teme në vend temin. Që se kum ndërtu vendin tem. E mira kësaj që je kthy, që thonë ma mirë vonë se kurr. Apo? Po, ja, po, në apet s'jam, kum shku, s'm jet marak, kum shku, kum provu, kum pa që s'ka kur gjë dhe. Falenderoj shumë se gjite kohë me nda me neve. S'ka përse, faleminderit edhe për juve. Kaloni bukur. Kaloni mirë. Gruja po më ka dek. Ylla kum pas, po ylla më ka lënë te shpia, e shtek që përzin unë yllat me pru n'telikon, jo. E shtek që e prishi unë shpijën, jo. Unë e di njerëz që janë martu 4-5 herë edhe kurrë mo, s'janë janë bërë rahat. Kum thonë jo, edhe kum pas oferta, oferta po jo edhe pikë. Nuk bëhen laper si do që bëhen. Po lapera vëlla se kërkush s'u knoq. Kurrë në jetë nuk vjedhi, nuk rrej. Shpiun kurrë si ne kona, kurrë gabimi që s'ja fal vetin jam që se kum lënë lejen me marr mas pari. Pse pe pen cigaren? Se s'pe lë me plak njerin. S'pe lë me plak? Po. A menon që është edhe dëmshme? Jo, se pe myt ma herët, për çka s'e lë me plak? E myt ma herët. E se sa ku e pen? Unë që 2 vjetë, se gruja më ka dek që 2 vjetë edhe... Qa të janë nisë edhe cigares? Po, se kum pi një herë 13 vjetë, e kum lonë, për luftës e kum nisë, 11 vjetë e kum lonë, si që 2 vjetë. A më lënë që për ta ikë mërzin cigare? Po, po më mashtron pak, a më heka, që më heka, më mashtron pak. Po harxhoj shumë, harxhoj shumë. Cili është momenti më i vështirë në jetë që e ke pas? Gruja po më ka dek. Çka është momenti më i vështirë? Po. E je martu prap? Jo, edhe s'e kam menën. Asnjëherë. Po. Pse? Mendon? Se, jo, s'u menore se ylla kum pas, po ylla më ka lënë te shpia, e shtek që përzin unë yllat me pru n'telikon, jo. Kjo është. Po. Po më pëlqen shumë kjo që e tha. Se i kam dy djem, dy çika, rejen, mesa, nipa, e shtek që e prishi unë shpijën, jo. Se po mendon që nuk të kishin pranu fëmija, apo Se unë e di, familja? unë e di njerëz që janë martu 4-5 herë edhe kurrë mo, s'janë janë bërë rahat. E kështu që e di unë fort mirë çfarë shoqe kum pas, e çfarë jetë kena pas, e tashti nuk muj edhe pikë. A të kanë thonë kështu familjarët gjeje se të vyjnë për jetë, me qu jetë, me Po, edhe dika? më më thonë ata, edhe mas më thonë, unë për veti kum thonë jo, edhe kum pas oferta, oferta, po jo edhe pikë. Nuk bëhen laper si do që bëhen. Po du që ata s'po marrin ka 2-3 gra lapera, a? Po lapera, vëlla, se kërkush s'u knoq. Hiq. Vëlla, në thot kush thot, po la, kërkush nuk knoq, veç i rren. Po do ka që thojnë e ke dyta, njëjtë si e para, Jo, venin e pra vëlla, me lulja e parë, asnjë tjetër s'është. Lulja e parë është. E cilat kokë të kanë mbetë, cilat fjalë kanë mbetë në kokë prej grus? Po shumë. Që gjithmonë përcjellin, janë ato Po që shumë. zgjohesh me to dhe flen me to. Po flen fjalët e mira, më shumë që kur s'kena pas një, si më në thashë, unë një ditë e pata një intervistë, edhe se do kështë më s'ka rrajt, nuk rraj, besoni. Kur në jetë nuk vjedhi, nuk rraj. Shpiun kur si ne kona, kur për çdo edhe nuk ka si. Kështu që kam qenë me met në vertikal. E cili është gabimi që s'ja fal vetes? Gabimi që s'ja fal vetin jam që se kom lënë lejen me marr mas pari, po të kallzoj. Se ke lënë kënd? Ti veta? Shoqin, Ah, shoqin, shoqin se unë motë e kam. Pse s'e ke lënë? Pse e bësh më në atëherë ishte tjetër kohë për drejt që e hong. Tani ke rapi shmane. Po, po. E, qështu. Me thonë veç kjo ka kanë që ja pas ke prish qefin, mo kur kur gjë s'e ke prish. Vëlla në shumë që në raste jo vëllai. Qështu. Se ka edhe tjere. Çka do të thotë gruaja për juve, si e përshkruan? Po gruaja tash me thonë drejtën është vetë jetë. Vetë jeta. Po. Se, Nuk ka jetë pa ta. po, kush rren, ato rren. A se mas më kon gruaja, mas më kon burri, mas më kon lula, ato sene që kjo dujon ashtohet, jo. Po, do më pas 100 vjetë që kjo dujon shuhet mo. Kështu që Falenderoj shumë se si te komendo me. Faleminderit edhe juve.